shëndetin të dashur. Nëse vini në e-klasa, unë jam Shpresa Demirja, arsimtare arsimit teknik në shkollën fillore komunale Gocilloqe në Gostivar. Titulli i mësimit të sotëm është rregulla dhe dispozita për pjesëmarrjen e biçikletës në komunikacionin publik. Në fillim, do të shohim se çka duhet të mësojmë sot. Cilat kushte duhet të plotësuar për inkuadrim të biçikletës në komunikacion? Cilat janë rregullat dhe dispozitat e biçiklistit në komunikacion? Cilat janë pasojat e mos respektimit të këtyre rregullave? Të përkujtohemi për mësimeve që i kemi mësuar vitin e kaluar në temën e komunikacionit. Çka është komunikacioni publik? Komunikacioni që zhvillohet në rrugë, ku marrin pjesë mjetet të ndryshme motorike, si automjete, kamion, autobus, si dhe biçikleta dhe këmbësor, quhet komunikacion publik. Se ekzistojnë rregulla dhe dispozita? Rregulla dhe dispozita ekzistojnë që të ketë rend në komunikacion, pasi që ka shumë pjesë marrës në komunikacion, dhe që të jenë të sigur pjesë marrësi duhet të e mos respektuar rregullat dhe dispozitat e komunikacionit. Kushtet për inkuadrim të biçiklistit në komunikacion. Kemi tash kushte. Në një, pjesëmarrësi të ketë mbushur 10 vjet mosh, që do me thënë se pjesëmarrësit në moshën 10 vjeçare mund të vëziten vetëm në përparqe ose oborët e tyre, pasi që nuk u zonë të marrin pjesë në komunikacion, sepse ende nuk i dinë rregullat e dispozitat e komunikacionit. Biçikleta duhet të jetë teknikisht në rregull, që nuk kupton se para se të marrin pjesë në komunikacion, duhet ta kontrollojnë biçikletën, a është ose s'është teknikisht në rregull. Nëntre, madhësia e biçikletës të përgjigjet moshës së biçiklistit. Nënkatër, pjesëmarrësi duhet të jetë një ose mirë i rregullata dhe dispozitat e komunikacionit. Nënpes, biçiklistit duhet mirë të mbizotërojë teknikat e rrezikjes, pasi që biçiklistët fillestar ende nuk dinë mirë. Nëse nuk dinë ende mirë të vozisin biçikletën, nuk kujtojnë të marrin pjesë në komunikacion, edhe në jashtë, biçiklisti duhet të jetë psikofizikisht i aftë për pjesëmarrjen në komunikacion, që nuk kupton se pjesëmarrësi nëse ka probleme shëndetësore ose si dhimbje koke, është i lodhur ose i raskapitur, nuk duhet të merr pjesë në komunikacion derisa të ndjehet më mirë. Muzët kujtjet në komunikacion mund të jenë të reguluara dhe të pareguluara. Si regulohet komunikacioni në muzë kryqe? Komunikacioni në muzë kryqe mund të regulohet në disa mënyra. Në një regulimi komunikacionit nga ana e policisë rrugore, në një regulimi komunikacionit nga anë të semaforit, në tre regulimi komunikacionit me shenjat të komunikacionit, dhe në katër regulimi komunikacionit me të drejtën e anës së djathtë. Të përsërisim edhe një herë, komunikacioni në muzë kryqe regulohet në anë të policisë trafikut, me semafor, me shenjat të komunikacionit dhe me të drejtën e anës së djathtë. Të shohim në një, në këtë slajd, ti ndjekni fotografitë dhe ti mësoni rregullat të cilat i tregon polici rrugor. Në rast se polici rrugor e ka të ngritur dorën lart, kjo do të thotë ndales lëvizje për të gjithë pjesëmarrësit. Në rast se polici rrugor e ka të drejtuar dorën drejt përpara, kjo do të thotë ndalim i detyrueshëm i të gjithë atyre automjeteve të cilët u është drejtuar dora. Në rast se polici i trafikut e lëvizën dorën lart poshtë, sipas shigjetave të kuqe nëse e shihni, pjesëmarrësit në drejtim të cilëve u jepet kjo shenjë duhet që ta zgjidhin shpejtësinë e lëvizjes. Në rast se polici rrugor e rrotullon dorën, siç e shihni me shigjetat e kuqe, pjesëmarrësit në drejtim të cilëve u jepet kjo shenjë duhet që ta përshpejtojnë lëvizjen e automjetit të tyre. Dhe e fundit fotografia, në rast se polici rrugor i ka të hapura të dy krahët, automobilat që vinë në drejtim të shpinës dhe të gjoksit patjetër duhet të ndalen, përsa automobilat të cilët vinë në drejtimet ënësore të policit kanë përparësi. Shenjat e komunikacionit. Shenjat e komunikacionit janë pjesë e rregullave dhe dispozitave të komunikacionit, të cilat sakt dhe preciz i transmetojnë porosit drejt pjesëmarrësve në komunikacion. Shenjat e rrezikut u atërheqin
të rejtjen të semasme në komunikacion, për rezikjet të cilat u kanosen në bende dhe në pjesë të traktuarat të rrugës. Shenjat e rezikut kanë formën e trekëndëshit barabrinjës, e skajet kanë ngjyrë të kuqej, ndërsa simboli është mrenda me ngjyrë të zeze. Shenjat për ultra të prera, i ndanë në dy në ngrupe tjera, shenjat për ndales, të cilat me të cilat teksojmë lojnë ndalesës për kjesë marsit në komunikacion, kjesa najmave kanë formën e retit, si që shikni, kanë formën e retit, skajet janë me ngjyrë të kuqe, nërsa simbolet mrenda janë me ngjyrë të zez. Shenjat për detyrim, teksojnë kufizimet e detyrimet për kjesë marsit, pasi që pa tjetër duhet të gjithë kjesë marsit të përmbahen këtyre detyrimet. Këto shenja kanë formë të retit, ku baza është me ngjyrë të kaltër, ndërsa simboli mrenda është me ngjyrë të bardhë. Dhe të fundit, shenjat për lajmërim, kjesë masve të komunikacionit u japin lajme të duhura për rrugën me të cilën lëvizin, për ndërprerjen e urdhrave të dhëna nga shenjat e urdhrave të prera, për emërtimin e vendeve të ndryshme, drejt të cilave të çon rruga, si dhe për lajmërime të tjera, të cilat mund të shërbejnë kjesë masve në komunikacion. Si që shihni, gjuha e shenjave është e kuptueshme për të gjithë, sepse është ndërkombëtare. Ju për detyrë shtëpie do të keni të vizatoni tabelat të cilat i keni në libër, të vizatoni që më mirë të mundeni të kuptoni dhe të mbani në mend format dhe ngjyrat e shenjave të komunikacionit. Rregullimi i komunikacionit me anë të semaforëve. A i dini çfarë do të thonë një ngjyra e semaforit? Në këtë fotografi do të shohim se në rast se është e ndezur vetëm drita e kuqe, kjo do të thotë ndal, ndalohet kalimi. Në rast se është e ndezur, njëkohësisht ngjyra e kuqe dhe ngjyra e verë, nëse ngriçojmë së bashku, kjo do të thotë përgatitur për misje. Në rast fotografinë e tretë, në rast se shëndrit vetëm drita e gjelbërt, kjo do të thotë kalim i lejuar. Dhe në fotografinë e katërt, nëse ndriçon vetëm drita e verë, kjo do të thotë ndalim ose ndalim kalim. Rregulla e anës së djathtë vlen vetëm për udhëtimet të parregulluara. Gjithmonë duhet të lëshojmë automjetin që vjen nga ana e djathtë, shikuar nga ana juaj e lëvizjes. Kjo rregull vlen kur një udhëtim nuk ka semafor, shenja të komunikacionit ose policisë rrugore. Në këtë fotografi si që shihni, ky logotip është i parregulluar, nuk ka as shenja semafor dhe as policë rrugor, për atë arsye përparësi kalimi do të ketë vetura me ngjyrë të kaltër, pasi që gjendet në anën e djathtë dhe lakot në të djathtë. Automjete speciale. Këto automjete janë të pajisura me pajisje speciale për lëshim të zërave të veçanta dhe kanë sinjale të veçanta dritash, për para e lajmërimin e pjesëmarrësve të tjerë në komunikacion. Në një e kemi automjetet për shërbimin e ndihmës së parë, në dy e kemi automjetet për shërbimin zjarrpikës, në tre e kemi automjetet të policisë, dhe në katër e kemi automjetet të armës ose të ushtrisë. Këto automjete kanë përparësi për të kaluar, në përrugë kryqe në rast se i kanë të kyçura sinjalet e zërit dhe të dritës. Sinjalet e biciklistit. Ngritja e dorës së majt. Horizontalisht, do me thamë këthim në të majt. Ngritja e dorës së majt, lartë, do me thamë misje. Ngritja e dorës së djathtë, horizontalisht, si në fotografi, do me thamë këthim në të djathtë. Dhe ulja e dorës së majt poshtë, do me thanë ndalje. Mësimin e libër gjendet në faqe 89 e drejnë në faqe 97. Çka mësuam sot? Cilët janë kushtet për pjesëmarrjen e biciklistit në komunikacionin publik? Si rregullohet komunikacioni në udhëtim? Si duhet të dim rregullat dhe dispozita?
situat të sinjalizan dhe risa dozitemi në anë të bicikletës. Ku është të sigur të dozisit bicikletë në komunikacionin publik? Në fotografi e në poshme, mundemi të shikni plotë për plotë biciklistë të cilët lëvizin në përvendet të caktuara ku mundet ato të lëvizin. Dhe ty është të pjerë, në të tre shenjat të komunikacionin, simboli është bicikleta. Mundohu që të identifikosh në cilin e të shenjave bën pjesë dhe cila është domethënia e tyre. Këto të dhëna shënojnë fetore. Në fundim, pozicia e biçikletës është mirë për shëndetin tuaj. Vozitni me biçikletë, ajo është një transportues ekologjik. Respektoni rregullat dhe dispozitivet e komunikacionit me të kujdeseni për sigurinë tuaj dhe sigurinë e të gjithë pesëmarrësve të tjerë në komunikacion. Mos harroni, jeta e njeriu nuk ka çmim. Ju faleminderit për momentin.